Një numër i lartë azil kërkuesi shpërjaft të ra kanë mbetur të bllokuar në një zonë të ndërmjetme të kontrolluar nga OKB-ja midis dy Shqiprave. Pak më shumë se 3 muaj, mbi 40 njerëz janë bllokuar në tokën e Askujt, në atë që po bëhet gjithnjë më shumë si një betejë midis një qeverie të vendosur për të mos i pranuar ato dhe kombeve të bashkuara që thonë se Kiproja është e detyruar sipas konventave ndërkombëtare. Ngërçi politik, kalon burra, gra dhe fëmijë të mbërthyer në dy vende të ndryshme përgjatë vijës 180 km me Shqipron, në vapën përvoluese, pa ujë, ushqim ose energji elektrike. Jashtë çdo lloj standardi janë edhe kushtet higjieno-sanitare. Zëdhënësja UNCR-s, Emilia Stravolidiu, e ka cilësuar situatën tepër të rëndë, pasi gjarë përind, insekte dhe mint në zonë janë gjithashtu një rrezik për shëndetin. This situation over here needs dire. Kjo situatë këtu ka nevojë për vëmendje të madhe. Valet e përsëritura të nxehtit, pluri dhe lagështia, gjithashtu prania e mintëve, insekteve, madje edhe gjarë përindve në zonë, paraqesin shqetësim të madh për shëndetin dhe sigurinë e njerëzve që janë të bllokuar këtu, duke përfshirë gra dhe fëmijë. Pothuajse të gjithë këta emigrantë kanë udhëtuar nga Turqia në Kipron veriore dhe më pas kanë tentuar të kalojnë edhe jugun e njëun ndërkombëtarisht të Kipros përpara se të ndalohen nga autoritetet. Ministria për emigracionin ka thënë më parë se edhe pse emigrantët kanë udhëtuar nga Turqia, ai vend duhet i marrë ata. Nuk dua, kur nuk dua të jem refugjate, por nuk është zgjedhja ime. Është shumë e vështirë për mua. Vendosa të vi këtu sepse nuk kam zgjedhje tjetër. I came here for this purpose, for seeking asylum. Kam ardhur këtu për këtë qëllim, për të kërkuar azil dhe strehim, sepse aktualisht jemi njerëz pa shtetësi. Policët na kthyen edhe pse jeta jon ishte në rrezik serioz. Kiproja në muajin prill të këtij viti pezulloi për punimin e kërkesave për azil pas një rritje të mbërritjeve të paraqitura nga deti. Kjo rritje vjen ndërsa popullsia vendase ka shprehur shqetësime për emigrimin e palishëm dhe një qeveri që nuk dëshiron të shohë një rrugë të re emigracioni nga veriu.